Në strategjin për turizmin parashikohet vendosja një sistemi të ri taksimi për të gjitha rastet e dhomave të dhëna me qira. Në këtë fush do të përfshihen edhe ato që jepen me pak në qëndrimi për pushuesit, ndërsa si bazë të dhënave do të shërbejnë platformat si Booking apo të tjera. Madje në analizë është saktësuar se në to rreth 90% e rasteve janë pikërisht me qira afatshkurtër. Në dokument shfaqen tre skenar taksimi. Së pari në taksën e fjetjes, llogaria do të jetë totali në qëndrimeve shumëzuar për 2 euro. E dyta mbetet numri shtretërve të dhëna në dispozicion shumëzuar me 20 euro, dhe se treti numri shtretërve shumëzuar me 50 euro. Megjithatë, këto janë propozime të vendosura në strategjinë e publikuar tashmë për konsultim publik. Parashikimet janë që deri në vitin 2030 të ketë rritje të ndjeshme të hoteleve, por edhe hosteleve apo kategorive të tjera. Të ardhurat parashikojnë që nga 21.63 milion euro të shkojnë në 70.5 milion euro. Në dokument thuhet se nga aplikimi taksës së shesh, deri në vitin 2030 të mblidhen rreth 14.8 milion euro. Sipas draftit, reformat në sistemin e taksimit ishte domosdoshme pasi operatorët e strukturave akomoduese afatshkurtër nuk janë objekti taksimit.